Përshëndetje dhe mirëserdhë në emision Në aventurat e Julit. Jam Juli dhe për sot kjo është studioja ime, ky është vendi ku fjeta dje. U jam nisur në një udhëtim nga Qafbota, nga Konispoli, nga pjesa më jugore e Shqipërisë deri në Vermosh, në pjesën më veriore të Shqipërisë, në këmp për të parë Shqipërinë si është, çfarë bëhet, ç'të mira e ç'të këqija ka. Sot jam zgjuar në Gusmartët të Pelenës. Nisa dje nga Kuqi dhe erdha në këmbë deri në Gusmarë. Binte shi dhe gjeta një vend, një shtëpi të vjetër, një shtëpi e re në ndërtim në fakt, jo e vjetër, për të fjetur, ja shikoni dhe tullat, nuk e ka ndërtuar akoma të zotët, edhe fjeta këtu. Dje rash në lumë, rash, do thua shti pa këmbët në fund, pa këmbët në fund, rash, u bën ujë këpucët, nxirrnin ujë, thash do kapja edhe një peshk me ato këpucët. Dhe erdha këtu bëra zjarrin, thava të gjitha rrobat e mia, por këpucët nuk u than sepse këpucët nuk thahen as shpejt me një zjarr të vogël. I thava të gjitha rrobat dhe shtrova çadrën time të kampingut, e shtrova në për tok, këtu që është betoni gjithi. Betoni gjithi. Edhe vesha të gjitha rrobat që kisha, të gjitha ja. Kjo është më mëngë gjata, ajo që zakonisht duhet mbaj shiu. Dhe kjo bluzë është me mëngë shkurtra, kam dhe një tjetër brënda në shkurtra, që është këtu nga pjesë e jashtë, bluzë e me dy, dhe bluzë e tretë është nga brënda, për sëri, bluzë me mëngë shkurtra, dhe dy me mëngë gjata, një është ruar këtu, dhe batania i me zinxhir, që futesh brënda dhe mbulohesh. Ka bërë shumë ftohtë sonte, me zorë kam fjetur, interneti tha dje që do bënte 5 grad në Kuq natën, për 2-3 ditë rreshtë, kështu që në Gusmar nuk e di sa ftohtë ka qenë. Mbase e shikoj në internet, po pata më mbrapa, mbase nuk e shikoj. Për momentin nuk e shikoj dhe se s'kam as bateri shumë, as internet 3G nuk ka në Gusmar. Dhe fjeta shumë vështirë në beton, por zgjova në mëngjes, optimist për të ardhmen, sepse sot kemi rrugë akoma dhe do të vazhdojmë në përfshatrat e Tepelenës deri sa për 2 muaj e gjysmë të dalim në Vermosh. Sot është dita e 15 e udhëtimit, që do të thotë jemi 2 javë në udhëtim. Kemi akoma dhe paka shumë, si pas logareve të mija, 7 ose... Ja, në 13 kemi 11 ose 10 javë të tjera. Deri atëherë ju do të shikoni një udhëtim shumë të bukur në përrrugët e Shqipërisë, në këmbë gjithmonë, me mua Julin, me çadrën time, me sleeping bagun, me çantën time që e kam përdorur sot si astëk, dhe çdo gjë tjetër që del rrugës. Do zgjohemi tani sepse jemi për të shkuar në Progonat. Ola. Ja dhe shtëpia që është në ndërtim e sipër. Shumë pranë qendrës së Gusmarit. Pranë maleve. Me pem. Shikoni dhe borën atje në majtë malit. Jemi shumë pranë borës. Bën ftohtë. Dhe ky vend, me sa shikojmë, ka gur, shumë gur, për të ndërtuar shtëpi të bukura, me gur, dhe jo, me tulla, si që shkjo këtu. Në basë ndaj e lanë, se me nduan që, wow, po këtë pse e kanë hapër kështu. Shish, e kanë bërë me kondicionerën, duke tjetë futesht edhe ma tjetër. Edhe kjo këtej, është çanta ime, dhe çdo gjë që do marrë në krah sot, për të ikur nga Gusmari deri ku të na gjej nata, se kuj dihet, na njëherë thonë do shkoj në këtë vend, edhe ikë më tej e shkoj në vend tjetër. Ja, kjo është çanta. Ja dhe shtëpia, Gusmari pjesë e kurve leshit, me ato ligjet e vjetra që kishin, që njëherë duhet martohesh, pastaj të flësh me botë, shu ka qënë, po si do qoftë, me që bota ka përparuar, në një nga këto dhomat, ja këtu në një dhomë të vogël, ka dhe kështu. Ka dhe pamje. Gjeta, po e bëj bardhezi këtë. Gjeta ca gjëra që thonë që mbase këtu në Gusmar nuk e vazhdojnë më atë ligjin e vjetër të kanonit që kanë patur. E bëj bardhezi që mos ta njohën të zotët. E thotë ky, këto janë të gruas time, gjëzuan atje. Edhe nuk e di që kanë bërë këtu. Po si pas mendimi tim, nuk i ndjekin kanunet edhe futen në për shtëpira këtej pa u martuar. Shku drejt turp të vi! Ka avancuar dhe Gusmari. E po mirë,
Dojkim se kemi rrugë. Shikoni borën në atë mal. Bo, bo, që nga bërë nami. Erdhim rëmbja në Progonat dhe këtu në lokal gjetëm Shpatin. Përshëndetje. Përshëndetje. Si është jeta në Progonat? Jeta në Progonat është pak sa e vështirë. Është një fshat jo shumë i larg nga Tepelena, por mungesa e rrugës e ka bërë që të vështirë jeta dhe të fundit më ka distancuar nga jeta urbane. Progonati është një fshat i vjetër me histori të madhe. Ç'i duhet të di dikush që vjen këtu? Progonati ka fitet në përlibra, si të mos në historiku në fshatit të në fitet, që historie Progonati është me heshme se 1000 vjeqare, ka gjetur pjesë banim, gjurë në banimi në një vënd ku të qëtë protopapa në Progonat, ka gjetur si varre, apo dhe pjesë këshu qiramike, pjatë të kozë, më thënë të lungë, të zaj kohë këshu. Dhe flitet se takton ka një datim para 1000 vjetësh për Progonatin. Po në luftra çfarë roli kishte? Në luftat osmane, siç e di, ka bërë qendres. Dhe feja është kthyer, po shkryer vonë krahasim me vendet e tjera. Dhe për fal terrenit, pasi ka pas edhe terren shumë të vështirë, edhe shumë të pyllëzuar, edhe vetë otomanët kishte shumë të vështirë që të mbrenin këtu në Progonat. Ma djetën disa dokumenta gjithë dhe shkruar në për arkivat e Osmanëve, ku thuaj që është një vënd tjukë dhe zogu ka frikë të më të vi, e ju më njerëzit. Në ditët e sot me rinia, me qëfar meret këto? Në ditët e sot me rinia, kërësish, e ka më djetë një njerë. Nuk e është jetë e për të rinë dhe është pashvili. Punë, thuaj se s'ka. Dhe ata pak të rinjë janë me rekërësish me blektori, po gjithmonë me mëndje për tikur. Njërëm sepse jeta, zhvillim jetës të shumë i gandalë dhe nuk i përshtatë, du më thamë, ritmi të rinjës. Ju vetë, keni menduar të ikni? Keni ikur në jetë? Kam ikur, kam emigruar, jam këthyër për disa probleme familjare dhe prapë si planë në atë kam të lëvis ose të emigroj ose të migroj që ovdhe në Shqipëri. Kërëgjim. Për momentin nuk ka të ardhme, në një më mbrapa po të ketë një plan, do më në një politikë për zonat e larta, si që shpërgonatja, po kur veleshin në tërsi, edhe mund të pak në të stopoj të rinjë, mirë për të tyre ndërsh ajo, të pak në të stopoj largimin. Qëfar plani, qëfar duhet bërë këtu? Po për shumë si turizmi, qoftë edhe blektoria për shumë duhet të ketë një plan. Sepse blektoria, edhe që vëdhep me blektoria, është një punë me vuajtje të mëdha dhe me sakrificat të mëdha dhe me infitim të vogël. Gjë që të demotivon të merresh me blektoria. Pavarësisht se këtë në Shqipëri kemi një mendim shumë të keqë për blektorin, pa është një profesion dhe nuk është i keqë. Qoftë edhe me turizmi, për shumë të krijojë kushte, të ketë mungesë e rrugës, për shumë gjërat të vinë me një kosto të lartë.
në përgjithësi gjërat që vijnë me kosto të lartë. Kështu që duhet të ketë politika të mirë menduara, duhet të jenë njerëzit e durtë që të bëjnë politika të mirë menduara që të ketë zhvillim zona si për të rinë në gjithë popullsinë në tërsi. Faleminderit. Ligjet e vjetra të Kurveleshit pas kanë qenë pak më të fortë se ata që mendoja unë. Më të fortë dhe më serioze kanë fjalën, sepse përsëri sot në udhëtimin tim më ftuan që të rria në shtëpinë e banorëve. Ishte dikush, një burr me gruan e tij, që vendosën të më mbirrin në shtëpinë e tyre. Më thanë mos vazhdo rrugën, do të vazhdoja te fshati i Radhës, që është 3 kilometra afër, më thanë mos vazhdo, sepse bie shi dhe po vjen nata. Kur isha ulur të pija një kafe dhe të karikoja telefonin, por hajde të të mbajmë ne, thjesht e bukur, eja të të mbajmë ne, pa më njohur, pa e ditur kush janë, base jam kriminel, base kam prarë, base kam prerë, edhe si do qoftë më morën në shtëpi. Kjo është hera e tretë brënda 4 ditve që dikush po më fton në shtëpinë e ti dhe po më merë, se mbase ka pa disa persona që më thonë, ku do rrish, mos do të rrish të ne, kështu edhe po që thonë, urdhëro do vishte ne edhe mbaroj mua beti. Se ka ca që thonë mos do të rrishte ne. Nuk se ka në një loj taktike, po kur më ofrojnë që të rritë ta u them, jo se kam çantën, s'ka problem, nuk ka ashtu. Që se ca e thonë, si ata që thonë, dojnë qik, edhe u thua ti, okej, dua, thonë, më mori këj. Dojnë një biskot, e, thua ti, po, më mori biskot, në ndaj, thua jo njërë, si që për e Shqipëri. Jo, nuk dua, jo po na qik, jo po nuk dua, jo po na qik. Edhe kështu dhe me të ndenjur në shtëpi, eja më thonë, u them, shiko, s'ka gjë, unë e kam çantën, edhe më thonë, jo, eja. Edhe më ftuan në shtëpi, jo vetëm më ftuan në shtëpi, po tani, shkuan, më dhanë për të ngrën, u thash, shikam hëngër, i shtruan këtu, nuk e di dhe ç'i bëj, të futem kuzhin, t'i qoj tani, apo mos t'i qoj t'i lë këtu edhe të më thonë, që shiko se na i la atje, sa për tac. Edhe më lanë në shtëpi, me të ngrën, me televizionin për para, edhe, ikën se do takonin dikë, më lanë vetëm në shtëpi. Se si më besuan këshu nuk e di. E di unë që shqiptarët të ftojnë, që janë mikpritës, po më lanë vetëm në shtëpi, unë mund të isha kriminel, por mund të mirja të gjitha, të mirja, ku di unë, mirja stëgun të avidhja dhe tikja, më lanë në shtëpi, mirja kaloriferin me vete, opa se do më ndje, ku ta zë qik, mirja kaloriferin e tikja. Jo, ata si do qoftë, më bajte në shtëpi, edhe janë vetëm në shtëpi fare, më dha në një peshirë, më tha dhe roba, u tha që nuk, dua roba se kam, roba kam, kam kanë atjere, nuk dua e unë kanë atjere në atjere, si të qoftë, urdro më tha, lau fshiu, edhe dhomën e ke majta sa tje. Më tha dhe dhomë vete. Jemi mikpritës, po si më lanë vetëm në shtëpi? Shqipëria është vënd që të mahnit. Le Gjermania e Franca e ku di u që shumë përta liqe, Shqipria është vëndi. Ky është vëndi. Këtë vënd kemi, ky është nga vëndet më të bukurat Shqipëris, dhe këtë përpërpichem, jo të atregoj juve, se ju e shini se shini, ta shikoj për vete e pare punës, ta besoj unë. Unë që i kam rënë vërtal e Europës, por s'kam pa Shqipëri. Vëndet e thjeshta, vëndet afër shtëpis, vëndet largë shtëpis, po që janë vëndet e mia edhe i ndiej shumë ndryshe se sa do shkoja në Gjermani, do kaloja njëherë, do që, vëndi bukur, ika. Është një ndjenjë ndryshe kur shikon vëndin tënd, dhe ato që thoshe shkojnë keq, se këtë kemi televizori që na thonë ditë për ditë, kjo është keq, na vodhen, na grabitën, morën lekte aeroporti, Ela Besiana atë tipin e filloi qante, ta e që trurin, por këto gjërat e mira nuk po na i thonë, ja. E dija unë që do dilja, edhe në 4 dit, 3 dit do flija të shpjet dikuj tjetri, ja dhe qorapet, mi dhan këta, u thashu kam qorapet, u thashu, i mora qorapet, unë i lava, i ashtu, jo, tha na qorapet, më thamë, tha na qorapet, i vesha që do bëjo. Këto gjëra duhet në thonë, që të në thonë? Në thoni më, si e Shqipëri e vërtet, ku janë njerëzit, ja njerëzit, të lënë shpje ikin, të japin për të ngrën, të japin për të pirë. Kjo është Shqipëria e vërtet, nuk është Shqipëria e vërtet të dalën televizor, ku diu dalën ta televizor, ose disa inati kanë thënë dalën televizor. Edhe u zdua të dalë lëjo, lemë ja. Nuk është emision televiziv, është emision radiofonik me figurë. Edhe dalën e na terrorizojnë, na u vrane, u prene, jo mërë, jo, ja. Erdha në Kurvelesh dhe mëftuan në 4 ditë, 3 ditë fjeta në shtëpi. E thjesht,
E bukur, jemi në progonat tani. Dhe më than, hajde, se bie shi, hopa, ullu në shpi. Ku ka gjë më të bukur? Mahnitesh me vendin në kënaqesh. Të kënaqet zëmbra. U kënaqet e unë, nuk e di, ndihem shumë mirë. Do e bëja unë? Kjo është pyetja. A do e bëja unë vetë? Në qofë se diku shkallon të rrugës. Edhe më thoshte, jo, s'më thoshte fare, ti thoshte hajde, hajde në shpi. A do e bëja? Mirë mëngjes, jemi në progonat ora 6:30 e mëngjesit dhe këy këtu është rapi. Këta janë dy repët e progonatit, këtu ku mblidheshin burrat në kohët e vjetra. Me që se u zgjova kaq herët, nga që dhe të zotët e shtëpisë u zgjuan kaq herët, kemi për të bërë një rrugë dhe e kemi gjithë ditën për para sot. Jemi rrugës për gjithë shatrat e radhës të bukur nga progonati deri deri në Vermosh. Ikëm. Mjegulla ka rënë në rrugët e vogla të fshatit të progonatit. Nga ana tjetër, shikojmë, mbase do të shikojmë diellin sot, pas shumë ditësh që nuk e kemi parë. Sa ftohtë bën këtë mëngjes, ja dhe bora rrugës. Nuk ka shkrir akoma. Po normale, kur s'ka diell nuk shkrin bora. Ja ku e keni. Ja dhe fshati progonat, sapo do marr rrezet e para të diellit. Mjegulla qëndron atje akoma. Ndërsa tabela e progonatit që për hall, tabela këtu në Legdush, që ka për në Varreza një herë mirë, dhe tregon me mënyrë më të bukur mirëseardhjen në këtë fshat. Ishim në Legdush, vendim e 15 shtëpi të banuara, dhe sapo ecëm që të dilim nga ana tjetër, dolëm direkt. Brenda 500 metrash dolëm nga fshati, sepse fshati i shtrihet andej. Na përshëndetën qënd, që po lehin. Dhe ja dhe malet me dëbor, dielli po del, dhe ne kemi akoma rrugë për të zbuluar Shqipërinë. Tani këta malet që janë këtu mbrapa që shikoni ju, që ikin poshtë thik, quhen kanione. Çdo gjë që kanë postik quhet kanione. Edhe janë nga anë teme që u atragova në fillim të udhëtimit deri këtu edhe vazhdojnë akoma dhe quhen kanionet e Kurveleshit ose kanë emrin e fshatit të cili kanionet e Nivicës, kanionet e Progonatit, i kanë të gjitha. Këto kanionet janë ndërtuar nga ujë. Kalon lumi atje poshtë, e gryen ujë vashavash me qindra mira vite dhe krijohen këto. Mase miliona vite më mbrapa e ha gjithë malin. Dhe kryon janë shumë bukur, po të shkosh atje poshtë, po të shkosh për turizm atje poshtë, del shumë bukur, po që të shkosh atje do një ditë, e të vish lartë do prapë, ose duhet dish rrugën që unë nuk e di se ku është, pra naj do ikim drejt. Pra doja të ikja atje poshtë se ka ca ujvara shumë të bukura, ka dhe një lumë i cili kalon në mesë shumë i bukur dhe u sugjeroj. Ne do ikim kësaj rrugës të bërë, rrugës shekullit të 21, dhe do vazhdojmë rrugën për në fshatin e radhës, i cili thonë që është fshati ku ka lindur gjyshja e Lionel Messit. Do shkojmë në fshatin Bënç.